Nuk e di më çka do të thotë. Nuk kam përcjell lajmet që më ndu për mirë, por nuk e di, nuk e di, nuk e kam të qartë. Jo, nuk kom kuptu. Po më veç me ta marrë një shembull se kështu kuptimin konkret s'e di veç për shembull kur të marrë me lexu një libër, e ato për shembull është një fjalë e cila është ma e papërdort, do me thonë në jetën e përditshme, edhe ato nalt për shembull shkruan ose naj ylli ose naj shkruajnë naj sen, edhe tash në fund të librit, do me thonë kur të lexojmë është kuptimi i saj ma i gjonë. Qështu e kum kuptu tash s'po di ma shumë. Okej, a e din me çka ko mu përfaqësu Kosova, çka ko me qenë kuptimi ma i gjanë i asaj fusnote? Jo, nuk e di. Pa, unë nuk jem politikan. Ata shkojnë vetë që marrin rrogë, ata në pa. Pa, si s'po kom mo. S'kam dëshirë me ju përgjigj kësaj pyetje. Unë s'po do më marrë me atë punë, heq mas miri, me ditë. Ditë më edhe jo, nuk e di. Më fal. Është diçka në fund që shtohet si shtesë, si sqarim. Sqarim i diçkaje, që ke shku të më lart. Janë ata që mirën me to, s'ma mirë s'po flas.